Po gjithë me shumë vëmendje edhe respekt gjithashtu. Opinionin e mjekve. Janë thuaj se gjitha zonja ato që kanë folur lidhur me dy propozimet e mia për vajzat edhe për gratë. Shikoni, duhet të sqaroj dy gjëra. E para, unë nuk kam thënë kur që cikli menstrual të gratë edhe të vajzat është vdekje prurës. Se kam thënë. A i që ka qenë shqetësimin, ka të bëj pikërisht me gjendjen shëndetësore, sociale edhe shoqërore, gjatë kësaj periudhe, të gratë edhe të vajzat. Thënë këtë, kam një pyetje për gjitha doktoreshat që kanë folur këto dy ditë. A mundet që një vajzë 18, 19, 20, 21, 22, 25, po edhe më e madhe se sa kaq vjeç, të ri, 8 orë, 9 orë, 10 orë, rresht ulur, tamam në atë moment për t'i qepur në një fasoneri, tekstile, këpucë, çanta, e kështu me radhë? Si thonë, rri? Po një vajzë vogël, 16, 17 vjeç, a mund të 3, 5, 6 orë ulur në bankën e shkollës të dëgjoj, të mbaj shënime e të përgjigjet? Jo me procesin, mësimor atje, tamam në atë moment? A mund të që një grua tjetër të ri 6, 7, 8, 9 orë ulur në sportelin e një banke për të shërbyer, tamam në atë moment? Ky është shqetësimi. Në qoftë se kam kërkuar një ditë, dy ditë pushim të paguar, jam nisur nga ajo që po ndodh. Sot një pjesë e konsiderueshme e gratëve dhe vajzave nuk shkojnë as në shkollë, as në punë në periudhën e ciklit. Ju paguhet? Jo. Edhe atje, në ato kompani ku kam mirë kuptim, që kanë ndriçim pak më tepër, edhe atje, ja u mbajnë nga rroga e tyre ditën e pushimit. Tani, kur ju japim të gjithve, ditë pushimi, se dita e festës bie të shtunë, ose të dielë dhe shtohet edhe një më tepër pushim që ja u japim ne me gjerozitetin tonë, se mos ja u japim për arsye shëndetësore? Kaq është.